me një program të pasur artistik, me këngë, poezi e valle, para një numri të madh të pranishmeve, u manifestua dita e shkollës Ulina në Kosovë. Drejtori i kësaj shkolle, zotri Hysen Tytyri, falënderoi të pranishmit, si dhe uroi mesimdhënësit e nxënësit për ditën e shkollës. Një fjalë rasti e morën edhe nën kryetari i komunës zotri Selami Saiti, si dhe drejtori për arsim në Dragash, zotri Vloran Cenaj. Kras procesin mësimor, në shkollë zhvillon edhe aktivitetet tjera, në mbajt orë letrare për ndërë të institut mëntorit, 17 shkurtit pra ditës e pavarësis, 7 marsis ditës mësusit, gjithashtu edhe për 78 marsis janë organizu programe kulturore arktuse. Në zënëse gjithashtu kanë marë pjesë dhe janë treguar të sukseshëm edhe në garat si në Mehmet Akif, pasan në anatomi, në olimpiadën e fizikës, në olimpiadën e matematikës e tjera. Edhe garat për dituri dhe kreativitet kulturor dhe mendim kritik të organizuar nga Koordinatori Nacional për Kulturë, Rini dhe Sport janë bajt me përkushtim të madhë nga arsimtarët dhe nxënësit. Me lejoni që në emër të ekzekutivit komunal dhe në emrin tim personal po uroj manifestimin e ditës së shkollës dhe njëherit edhe festin e Fitir Bajramit. Shkolla Ulina tashmë ka një traditë të mirë dhe ka dëshmuar punën dhe përkushtueshmërinë e mesimdhënësve, prindve dhe nxënësve. Nga kjo shkollë shumë gjenerata morën njohuritë e para dhe u treguan të suksesshme edhe në shkollat ku ata vazhduan. Dhe kjo tregon se këta arsimtar janë të përkushtuar për punë. Shkolla është një institucion me të cilin mbillen dija dhe kultura. Në këtë rast duat ju përgëzoj juve drejtor, mësimdhënës dhe ata më të rëndësishmit pra nxënësit të cilët treguan një interesim dhe rezultat të kënaqshëm në organizimin dhe zhvillimin e garave nacionale. Drejtoria e arsimit në Dragash është duke u kujdesur që të rris hapësirën e shkollës tuaj për t'ju mundësuar një mësimdhënje më të lehtë mësimdhënësit dhe një mësimdhënje më efektive për nxënësit. Urime dhe festofshi gjithmonë faqebart. Faleminderit. Manifestimi vazhdoi me program artistik, i përgatitur nga nxënësit e kësaj shkolle vetëm për këtë ditë, me këngë, poezi e valle. Nënën të fresë të kdera, nga lotët e saj, nuk po qelë pranvera, këse u pra oj rini. E qa mbjeshke në përëndis, bashkua rënje dhe shqiptaris, në përmale qa kufi, e sa dhe shpi nusë në liri. Dashuria e pesa.